vidim da njih tuštri. To su diod, natura i serijs. Šuma, ne jedan njen infinit, ne minus nije faktorijal, bilne plus nije faktorijal. E që në vëmë dhe një serim, pra shumë, me e nga një një finit, e në minus një faktorial, përbi në plus një faktorial. Tërbi përgjithshëm i kësaj serie, nëse shënojmë me anë, është anëja bazë në minus një faktorial përmi në plus një faktorial. Kuptohem për numërën në më të më ose në që nga një është një infinit, kjo shprejnë është me madhe se zero. Në fjallë tjera, kemi të bëjmë me një seri me terma pozitiv. Unë përdorim një nga kriteret e krasimit, ose kriteret e parë, ose në dytin. Fillimisht, marim anën dhe mund ta shkruajmë në këtë mënyrë. Anëja balës, në minus një faktorial, përbi në plus një faktorial. Balës akoma, në minus një faktorial, në lemë si që është, ndërsa këtë në plus një faktorial mund të zbërtejmë në plus një, që shumë zonë në, që shumë zonë në minus një faktorial. Në minus një faktorial me në minus një faktorial të shtohen, dhe mbetet, pra anëja, mbetet i barabart me një, përmbi në plus një, që shumë zonë në. Në plus një, të jemë. Pra anëja, që nga e barabat me një, bi në plus një. Mund të përdorim kriterin e dytë të krasimit. Ka dhe mënyrat tjera, po mund të përdorim kriterin e dytë të krasimit. E krasojmë me serinë një bitë në katrorë. Pra, nëse anë, pra seria që ka termin e përgjeshëm bëmë baras me një bitë në katrorë. Dhe nga kriteri i dytë i krasimi, vjetje nëse limit, kur neja shko në infinit, i anem i bëna, është një numër i ndryshëm nga zero, dhe pra numër i fundëm i ndryshëm nga zero, atere këto serit kanë të një të natyrë. Pra, natyrën që ka seria bënë, që ka temë të përgjishëm bënë, ka dhe seria me temë të përgjishëm bënë. Tani, ne dim që seria me temë të përgjishëm një mbinë e katrorë është seri konvergjente, atëherë marim limitin e këture, limit, kur ne e shkon një infinit, a ne mbinë bënë. Ose barës me limit, unë e shkon një infinit, anë e a thamë një, bi në plus një, shumë zim në. Nërsa, kjo tjetra bënë, një binën katëror. Barës, kur pjestojmë dhe thuesa, thuesën e parë e lemë si që është, pjestimin e këthejmë në shumëzim dhe thujste dytë e zësojmë me parasia. Pra këtë limit do tjetë limit, unë e shkon në infinit, një mbi në plus një e në, në shumëzot në katron mbi një. Ose barasë. Barës me limit kërdeja shkodi finit në katëror
bi ne plus një herë në. Pra, ku shumë zohen dy fesa, shumë zohet numërosi me numërosi, dhe numërosi me numërosi. Edhe në kalkon, bi ne plus një herë në. Këtu, të kjo klako mund faktorizojmë në, dhe do kemi limit, ku ne ja shkon në infinit, në katror, përmbi në, që shumë zonë një plus një mbi në, që shumë zonë në. Ose bara, se dhe njerë, limit, ku ne e shkon në infinit, në katror, përmbi. Edhe këto, në herë në, bëjnë në katror. Në katror, që shumë zonë një plus një mbi në. Këni, në katror me në katror, që shtohen, dhe kjo limit deri barabartë me limitin, në po kalëm këte, barës me limit, kur neja shkon në infinit, i një, përmbi një plus një mbina. Kjo limit është që barabartë me një, sepse kjo limit e këtu, kur neja shkon në infinit, kjo shkon në zero, do da një më një, pra kjo limit është që barabartë me një. Dhe thamë, nëse këtë limit është i ndryshëm nga 0, pra një është i ndryshëm nga 0 dhe është numër i fundëm, atëherë të dy serit dhe kanë natyrë të njëjtë. Me një seri jam me temë të përgjeshëm, thamë, një mbi në 4 orë është seri konvergjente, atëherë dhe seria që në është dhe ne, dhe më dhe seria shuma ne nga një në infinit, në minus një faktorial, bi në plus një faktorial, që ka seri konvergjente. Kaq pra në lidhje dhe me këtë ushtrim.